Çdo ditë truri ynë bombardohet nga 10ra dhe qindra informacione për botën që na rrethon. Ne ndeshemi me informacione se si mund të përballesh me situata të pazakonta të vështira për sa i përket jetës në përgjithësi. Disa nga këto të dhëna, përveç njohurive që mund të na ofrojnë, na mbushin me frikë dhe tmerr për mënyrën se si disa gjëra funksionojnë dhe situatat që krijohen. Këto fakte që do t'ju bëjmë dije janë të marra nga përdoruesit e aplikacionit TaskCredit, por kjo nuk i bën këto të mos jenë tronditëse. Por mbajeni vath në vesh, se në qoftë se dikush ka shkruar diçka në internet, kjo nuk do të thotë që të jetë 100% e vërtetë. Gjatë kërkimit ton, vum re se këto tema janë të panumërta, por sidoqoftë, sot do të shikojmë 11 fakte që do uroje të mos i dije. Përgatituni të udhtojmë së bashku drejt panjohurës. Nëse qëndroni para pasqyrës në errësirë për një kohë të gjatë, truri bën sytë tuaj të shikojnë gjëra të pazakonta. Zakonisht ajo që shikoni është vetja juaj që transformohet, ose dhomën që ndryshon në diçka të frikshme, si për shembull në ndonjë përbindësh. Kjo dukuri quhet fading, ose Troxler effect. Dhe një këshill, mos e provoni kurrë në shtëpi. Në provincat kineze, në rajonet autonome të Tibetit, si edhe në Mongoli, praktikohet jashtë quajturi varrim qellor. Në këto vende, nuk i varrosin të vdekurit, por edhe nuk i djegin. Përkundrazi, i lën trupat e tyre në grumbuj të caktuar dhe qëndrojnë aty, të ekspozuar ndaj elementeve natyror dhe më pas të hanë nga shkapat. Fatkeqësisht, këta shpend në këto rajone konsiderohen si specie në zhdukje. Atëherë ku fomat mbesin aty të ekspozuara deri në dekompozimin e tyre të plot. Një grua e cila vuante nga një formë rrallë epilepsisë e bënte që ajo të shikonte çdo gjë me slide shot, në shqip me rrëshqitje, ose si videoloj me shpejtësi 10 frame për minutë. Ajo përshkruante se si shikonte makinat që kalonin afër saj, duke thënë se ato në një moment ngrinin aty ku gjendeshin dhe më pas shfaqeshin pak metra më tutje. Kjo gjë përsëritej vazhdimisht, sikur rruga ishte lyer me llak. E gjithë jeta kalon nëpërmjet syve të saj me xhiro të ngadalta. Dhe për shkak të kësaj, ajo mban syze speciale të veçanta, sepse ndjesitë e saj janë kontradiktore dhe kjo e bën të përumbur. Nuk mundet ta imagjinojmë se sa tronditëse mund të jetë që një person të përjetojë përvoja të tilla. Në vitin 2012, shkencëtarët zbuluan mbi 1400 lloje të reja bakteriesh që gjenden në kërthizën e njerëzit. Kërthiza e çdo individi ka një ekologji unike. Në këtë studim, që u bë tek një vullnetar, u zbulua se kishte në kërthizën e tij bakteri që mund të gjendeshin vetëm në dheun e Japonisë, një vend ku personi në fjalë nuk e kishte vizituar kurrë. Ekzistonte një burr në Francë që quhet Arar dhe jetoi nga viti 1772 dhe deri në vitin 1798. Ai kishte një zakon që nuk mund të ndalonte së ngrëni. Në moshën 17 vjeçare, prindrit e dëbuan nga shtëpia. Hante mesatarisht sa pesha e tij trupore çdo ditë. Kur ai shkoi ushtar, ushqimi që i jepnin nuk mund ta ngopte. Shpesh dilte nga baza ushtarake natën dhe kërkonte në grumit e plerave dhe nëpër kanale për ushqime të hedhura. Si përfundim, atë e dërguan në spital, ku doktorët u përpoqën të gjenin një terapi. Por thuhet se netve ai vizitonte morgun. Shkencëtarët që u morën me këtë çështje nuk mundën të ndalonin aftësinë e tij për të ngrënë çdo gjë dhe filluan ta studiojnë. E ushqenin me gjëra nga më të ndryshmet, si për shembull gjalla, të cilat i këlltiste si shishin, ardhuca dhe gjallësa të tjera që janë të gjalla. Kur një foshnjë 14 muajshe u zhduk në mënyrë të mistershme, një tur me zëmëruar njerëzish e ndoqi deri në spital. Si përfundim ai humbi jetën nga sëmundja e tuberkulozit. Një arsye pse korbat janë të lidhur me vdekjen është sepse zakonisht ndiqnin ushtarët të cilët shkonin në betejë. Përderisa ishin shpend që ushqeheshin me kërma dhe shqyeshin për zgjuarsinë e tyre, kuptonin se kur një grup i madh njerëzish shkonin në një drejtim të caktuar, do të thoshte se së shpejti do të kishin një vakt të bollshëm për të shijuar. Ndërsa shumica e prindërve bëjnë të pamundurën që bebet e tyre të mos qajnë, kjo gjë nuk ndodh gjithmonë në Japoni. Një traditë 400 vjeçare thotë se nëse një luftëtar sumo ja del mban të bëjë një bebe të qaj, do të thotë se do të ketë një jetë të shëndetshme. Gjatë një ceremonie të veçantë, prindi jep të porcalindrin tek luftëtari sumos, që fillon ta tund me kujdes poshtë lart dhe në disa raste i ngërdheshet
Derisa ta bëj të qaj, nuk është një bebe që ka zakon të qaj, por sot qau shumë, dhe për këtë jemi të gëzuar. Thame i Sige, një nën e cila kishe marrë pjesë në një ceremoni të tillë në vitin 2014. Në qoftë se vdekja në zetë universit vërtetohet që të jetë vërtet, atëherë pas triliona vitesh, në vend të ashtu quajtur Big Crunch, universi do arrijë në pikën që quhet entropia totale dhe koha nuk do të ketë më kuptim. Për të arritur entropinë maksimale, universi nuk do të kryejë më punë, as procese fizike që kërkojnë transferim energjie. Ironikisht, ekuilibri do të thotë se temperatura e përgjithshme e universit, në mënyrë asimptomatike, i afrohet një temperaturë rreth zeros absolute, duke i dhënë vdekjes së nxehtë emrin e saj të dytë, ngrirja e madhe. Sapo të kalojë koha që nevojitet, yjet ndalojnë së formuari, përderisa gazi dhe grimcat e plurit bëhen më të rralla, ose shpërndahen aq shumë sa që nuk mund të bashkohen. Brenda kësaj periudhe kohore, yjet të cilat ekzistojnë do të fillojnë gradualisht të zbehen, duke u shndërruar në yje xhuxh, të cilët do të përpihen nga vrimat e zeza. Triliona grimca radioenergjike, të quajtur Hawkins, do të fillojnë gradualisht të shkatërrojnë edhe vrimat e zeza, që më pas të gjitha do zhduken dhe atomet do prishen, duke mos lënë gjë tjetër përveç se një vakum me disa fotone dhe elektrone shumë të ndara. Asnjë proces natyror nuk do ekzistojë për të sinjalizuar ndryshimin nga një moment në tjetrin, domethënë asnjë reagim kimik apo biologjik, asnjë person apo lëvizje, madje edhe dritë. Koha si njësi matse nuk do ekzistojë përderisa asgjë nuk do funksionojë për të justifikuar ekzistencën e saj ose atë që ndikon në faktorin kohë. Depresioni pas lindjes mund të shfaqet tek një nën në plot kuptimin e fjalës brenda një nate. Mund ta bëj që ajo të ketë iluzione ose psikoza, duke menduar se fëmia i saj është një qenie mbinatyrshme, pra një djallë. Nënat e reja mund t'i bëjnë keq foshnjave të tyre për shkak të depresionit pas lindjes, shumë më shpesh se sa mund ta keni menduar. Sa më shumë një nën të njihet me faktin se ajo ka mundësi të vuajë nga depresioni pas lindjes, aq më mirë do jetë për ta luftuar përpara se gjërat të shkojnë drejt përkeqësimit. Nëna ime e kishte këtë në 1% të vogël kur unë sapo kisha lindur, dhe kur më foli më vonë për përjetimet e saj, ishte kontakt i parë me këtë simptom. Ajo tha se gjatë kohës që më ushqente dhe më shikonte në sy, përpara saj shfaqe një djallë. Menjëherë, ajo më vështroi përsëri, mbylli syt për disa minuta dhe kur më pa për herë të dytë, isha krejt normal. Nëna ime kishte studiuar psikologji dhe fatmirësisht e njihte këtë fakt dhe arriti t'ia dilte mban papasoja, bëri të ditur një përdorues i platformës Ascredit. Matematikisht është e mundur që diku në planet të ketë një numër personash që janë identik me ju, por me ndryshime minimale. Teknikisht, ata nuk janë kopje tuaja. Por nëse njëri prej këtyre do të zinte vendin tënd, askush nuk do të vinte re ndryshimin. Kur një person ekzekutohet në karrigen elektrike, ai ndjen gjithçka. Ka vetije të plotë të trupit të tij që po digjet dhe kupton se çfarë po i ndodh. Një i burgosur, i cili herën e parë kishte një ekzekutim të tillë të dështuar nga shoku elektrik, tha se ndjente shijen e ftohtë të gjalpit të kikirikut. Për sa i përket faktit kur karriga elektrike u përdor për herë të parë, në realitet doqi të burgosuri ngadalë derisa vdiq. Dhomës e ekzekutimit nuk ju largua kur era e mishit të djegur të njeriu. Me kalimin e kohës, kjo procedurë u përmirësua, që i dënuarit të ndjente sa më pak dhimbje gjatë ekzekutimit. Por goditjet e para elektrike ishin vërtet barbare.